Ja se çfarë i ndodh kolesterolit, diabetit dhe zemrës nëse konsumoni një avokado çdo ditë. Kohët e fundit njerëzit janë fiksuar pas avokados, këtij fruti me tul kremos si të gjalpit që ofron vlera të mrekullueshme për shëndetin, por me kosto të mëdha në mjedis. Konsumi global i avokados luhatet diku te 3 deri në 4 kg avokado për frymë në vit. E disa njerëz konsumojnë më tepër duke ngrënë avokado çdo ditë. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Në këtë video do të mësoni se çfarë ndodh organizmit tuaj nëse konsumoni avokado çdo ditë. Mund të dobësoheni. Duke qenë se avokadot kanë një përmbajtje të lartë të fibrës dhe yndyrnave mono të pangopura, ato të ngopin shpejt dhe të mbajnë të ngopur për më gjatë, të paktën 3 orë. Gjysmë avokado përmban 10 gram yndyrë mono të pangopur dhe 5 gram fibër. Do të keni dëshirë për më shumë fruta dhe perime. Studimet të cilave u referohemi thonë se njerëzit që hanë avokado rregullisht janë më të prirur që të duan të vazhdojnë trendin e ushqyerjes së shëndetshme, duke ngrënë më shumë fruta dhe perime. Ky kombinim është fitues jo vetëm për shëndetin, por edhe për rënien nga pesha, sepse trupi merr të gjithë ushqyesit e saj të nevojshëm. Një avokado në ditë, i thot kardiologu tik. Avokadot përmbajnë kalium, një mineral që ul tensionin e gjakut. Një filxhan çaji me copa avokado ofron 728 mg kalium ose 300 mg më shumë se një banane mesatare. Kaliumi do ta pastrojë edhe trupin nga kriprat e tepërta, pastron enët e gjakut dhe gjithashtu mbron edhe shëndetin tuaj të zemrës. Përveç pastrimit të enëve të gjakut, avokado ndihmojnë në uljen e kolesterolit të keq dhe e mbajnë zemrën më të shëndetshme. Reduktohet gjithashtu problemi i diabetit të tipit 2. Studimet kanadeze kanë zbuluar se substancat e avokatin B që gjenden te avokado pengojnë procesin e qelizor që përbën edhe piknisjen e diabetit të tipit 2. Kjo substancë e bën trupin që të punojë në mënyrë më të mirë me glukozën në gjak dhe të përmirësojë reagimet ndaj insulinës. Sipas tyre, njerëzit që hanë avokado rregullisht përballen me një rrezik më të ulët të ndjeshmërisë ndaj insulinës dhe diabetit të tipit 2. Ndaj konsumi i këtij fruti në mënyrë të rregullt sigurisht që do të jetë një aleat i çmuar në mbrojtjen e organizmit në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Sigurohuni të përfshini avokado në dietën tuaj. Nga mbrojtja e syve te rritja e sistemit tuaj imunitar, deri te mbrojtja e trupit kundër qelizave të dëmshme. Nuk ka rëndësi se si i konsumoni. Mund të citohet se avokadot janë një nga frutat më të shijshëm dhe të dobishëm për trupin e njeriut, citon Brightside. Avokadot janë të pasura gjithashtu me elementë të mirë të kaliumit, kështu që nëse konsumoni lloje të avokadove do të keni më pak probleme me veshkat duke përfshirë këtë frut vazhdimisht në dietën tuaj. Studimet kanë vërtetuar se ngrënia e avokados rregullisht është një mënyrë e shëndetshme për të përmirësuar funksionin e veshkave. Nëse jeni duke kërkuar për një recetë natyrale freskuese të gojës, është koha të mendoni për avokadon. Ato kanë aktivitete të larta të antibakteriale dhe konsumi një avokado në ditë mund të mbajë larg bakteriet e gojës. Ngrënia e një avokado të freskët bën që sytë të funksionojnë më mirë. Kjo ndodh sepse avokadot mund të ndihmojnë gjithashtu edhe në rritjen e niveleve të karotenoideve në trupin ton, duke përfshirë edhe punën më të mirë ushqyese për shëndetin. Ndaj konsumi i këtij fruti në dietën tuaj do të jetë një aleat i çmuar në mbrojtjen e organizmit. Nëse vuani nga presioni i lartë i gjakut, avokado është një zgjidhje produktive për shëndetin tuaj. Mund të jetë gjithashtu edhe aleati juaj më i madh. Përmbajtja e tyre e lartë e elementëve të kaliumit luteinës kanë njohur efekte pozitive në rritjen e shëndetit të përgjithshëm dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Nëse shtoni avokado në mënyrë të rregullt në dietën tuaj, atëherë do të keni edhe sy të shëndetshëm dhe do të mbani larg komplikacionet e kolesterolit. Avokadot kanë lutein dhe karotenoide më shumë se çdo frut tjetër i konsumuar. Luteina mbron syt nga dobësimi dhe nga problemet e moshës. Avokado e mban zemrën tuaj më të shëndetshme.
Një avokado në ditë ka rreth 23% vlera të rekomanduara ditore për folate. Studimet tregojnë se njerëzit që hanë ushqime të pasur me folat kanë nivele shumë të ulta të problemeve të zemrës se ata që nuk e bëjnë këtë. Nxit rregullimin e sheqerit në trup. Një nga aftësitë që ka avokado është se ndërhyn në rregullimin e nivelit të karbohidrateve dhe sheqerit në trup. Në përgjithësi, avokado është një ushqim që përmban sasi të pakët të sheqerit dhe karbohidrateve. Në të njëjtën kohë, një gotë me avokado përmban 7 deri në 8 gram fiber, të cilat janë thelbësore për sheqerin e lartë në gjak. Avokado është e mirë edhe kundër problemeve të artritit. Artriti përfshin osteoartrit, artritin reumatoid dhe të tjera. Kërkuesit kanë dalë në përfundimin se avokado ka aftësi të lehtësojë simptomat e artritit për shkak të përbërësve që ajo i përmban me shumicë. Avokado është i pasur gjithashtu edhe me nivele të larta të fibrave. Ndaj sigurohuni ta keni pjesë të pandarë të dietave tuaja, duke ditur rëndësinë e madhe ushqyese që ato bartin. Fibrat ndihmojnë për të rënë nga pesha, ulin nivelin e sheqerit në gjak dhe kanë lidhje të drejtpërdrejta me uljen e rrezikut për ndonjë sër komplikacionesh. Flokët, lëkura dhe thonjtë do të përfitojnë gjithashtu nga konsumi i avokados. Përfshirja e tyre në dietën tuaj do t'jap rezultate fantastike edhe për shëndetin tuaj. Avokado është një alternativë mrekullueshme ushqyese kundër këtyre komplikacioneve. Ndaj, sigurisht, përfshirja e tyre në dietën tuaj do të jetë një mundësi e shkëlqyer për organizmin, gjithashtu edhe për mbajtjen larg të komplikacioneve. Avokadot janë super të shijshme. Në këtë video do ju japim disa arsye pse avokadot në menun tuaj të përditshme mund të ofrojnë vlera të larta ushqyese. Yndyrat e shëndetshme përbëjnë rreth 20% të vlerës totale ushqimore të avokados. Janë të mbushura me minerale dhe strukturat e tyre ngjajnë me ato të gjalpit. Sipas ekspertëve, ëmbëlsira dhe fshiksa e tëmthit do të përfitojnë nga konsumi i avokados. Hydroproline është e rëndësishme për ëmbëlsinë dhe fshikëzën e tëmthit. Ajo merr pjesë në ndarjen e yndyrnave dhe parandalon edhe plakjen e parakohshme. Ulëntimet konfirmojnë se ajo ka një rol të rëndësishëm në zhvillimin e hemantinës dhe globulinës në qelizat e kuqe të gjakut. Avokado ndihmon gjithashtu edhe në eliminimin e mbeturinave. Elementet ushqimor që gjenden te avokadot optimizojnë funksionin e ëmbëlsisë dhe të fshikëzës dhe japin gjithashtu rezultate fantastike për këtë aspekt. Kockat, dhëmbët dhe lëkura juaj do të përfitojnë nga konsumi i avokados. Avokadot rigjenerojnë kockat dhe indet e lëkurës. Hekuri në avokado është i rëndësishëm për gjakun, trurin dhe për muskujt. Hani avokado çdo ditë për të sjellë hekurin në nivele optimale. Tretja juaj gjithashtu do të përmirësohet me konsumin e avokados. Hani më shumë avokado për të rritur tretjen dhe për të promovuar një proces të shëndetshëm të humbjes në peshë. Nëse nuk e dini si të hani avokado, thjesht e grimconi, është shumë e lehtë dhe mbi të gjitha mund të kombinohet me lëng limoni, hudhër dhe avokado. Ju gjithashtu mund të shfrytëzoni gjithashtu edhe të mirat e tij në mbrojtjen e organizmit. Ndaj, ekspertët këshillojnë në konsumin e avokados në mënyrë të rregullt dhe pa e tepruar për të marrë vlerat e tyre ushqyese në nxitjen e imunitetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. A e dini se avokado është përcaktuar si ushqimi më i mirë në botë? Në fakt, ai sjell përfitime të jashtëzakonshme për shëndetin. Ky kufizim është sugjeruar sepse shumë nutricionistët pohojnë se jo vetëm që përmban gjithçka që një person ka nevojë për të mbijetuar, por duhet të jetë në gjendje të kontribuojë edhe në parandalimin dhe kontrollin e Alzheimerit, problemeve të zemrës, diabetit dhe problemeve të tjera shëndetësore. Avokado është një specie e cila mund të ofrojë shumë përfitime për organizmin. Ajo mund të cilësohet si një nga produktet më të pasur me vitaminën A, C, D, E dhe K. Gjithashtu edhe me vitaminat B si tiamin, riboflavin, niacin, acid pantotenik, gjithashtu biotin, vitamina B6, vitamina B12 dhe folate. Ushqimet të cilat gjendet edhe mund të jenë një zgjidhje shumë e mirë e dietës suaj. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj
ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.